I ftuar në emisionin Pardon My Friend, që reperi Arkimend Lusha, i njohur si Stresi, ka folur rreth mbështetjes për Partinë Demokratike dhe zgjedhjeve të 11 majit. Stresi tha se kishte vënë bast me 100 euro me Noizin për fitoren e Partisë Demokratike, një bast i humbur ku tha se i kishte dhënë 100 eurot. Po ashtu ai ka patur një mesazh edhe për artistët që ndryshojnë bindjet politike sipas interesit. Unë kam një monedhe e cila nuk zhvlerësohet kurrë, është besnikëria. Të jesh besnik është e vështirë, por është edhe e rrallë. Unë kështu jam, e nis me dikë e çoj me dikë. As nuk shitem dhe as nuk blihem. Për 1000 vjet nuk i shes idealet dhe parimet e mia, nuk ka shanse familjarisht. Unë nuk vuaj për pushtet ekonomik. Unë kam lindur në internim dhe mamaja ime ka vuajtur shumë e re nga regjimi. Normalisht që jemi kundër një sistemi siç mendojmë ne dhe kemi bindjet tona. Dhe unë nuk gjykoj sot askënd për bindjet e tij personale që ta kemi të qartë, tha Stresi.